Kryeministri Edi Rama mblodhi kryebashkiakët e vendit për diskutuar ecurinë e paketës së maleve, një nismë që synon të lehtësojë investime turistike, më pak dokumente dhe mbështetje qeveritare. Rama kritikoi vonesat për dorëzimin e hartave prioritare dhe kërkon përparim të shpejtë, duke vendosur afat deri në fund të tetorit. Në takim, Rama nënvizoi rëndësinë e shpejtësisë dhe efikasitetin për implementimin e paketës. E bëjmë këtë takim sepse kemi shqetësimin që po ecet me një ritëm jashtëzakonisht të ulët në raport me atë që paketa vetë ka në thelb, shpejtësinë. Shpejtësinë në kuptimin e një burokracie të lehtësuar maksimalisht dhe shpejtësinë në kuptimin e mundësisë për t'i dhënë një përgjigje shumë të shpejtë atyre që shprehin këtë interes. Brenda muajit tetor duhet vinë të gjitha hartat. Flas për të gjithë ju që mund t'ja jap dhe në formë urdhërore. Për ata që janë këtu dhe që nuk marrin urdhra nga partia jonë, dera është e hapur, sepse me kryetarin Memaliajt e kemi folur këtë punë, apo jo? Kështu që ju lutem shumë, fokusohuni shumë fort në këtë pikë. Hartat. Kryeministri nuk i kurseu batutat dhe kritikat ndaj kryebashkiakëve, përfshirë edhe ato demokrat. Ma ka shprehur potencialin e madh për këtë punë. Ke 5 muaj që ke paketën, edhe po jo, leje që ke bërë gabim e Kuçovës. Ti, po ty të paktën të falet, se keni qenë të zënë me demaskimin e farsës zgjedhore. Tani fokusohu te puna. Fusharzi që janë këtu hudrat që na mbrojnë nga syri keq me lëkurën e tyre blu, nuk na kanë sjellë gjë, kështu që ju kanë shpëtuar nga vënia në pozitë shumë të vështirë. Megjithatë, vuri në dukje se gabimet janë të pranuara kur vinë nga bashkitë e vogla dhe pa mbështetje. Na mund të na bëjmë ne gabim, po na folët si na bashki të vogla e pa përkrahje kështu. Mund të na folë ne gabim i vogël. Juve ju falet edhe në një gabim më shumë sa që gabime sa bëni ju, punë e madhe se u bë dhe një gabim tjetër. Për të përmirësuar komunikimin me investitorët, Rama kërkoi ngritjen e task forcave në secilën bashki, të cilat do të merren direkt me qytetarët të interesuar. Paralelisht me hartat, të cilat e përsëris bëjnë një fare të thjeshta, dhe ngrijeni një task force me një herë që të merret personalisht me gjithë ata njerëz që janë interesuar. Kryeministri theksoi gjithashtu efektet e pritshme të paketës së maleve. Investimet që do të kryen përmes paketës së maleve do të sjellin rritje të ardhurash për bashkitë, si dhe rritje të numrit të turistëve.